Rrugët kryesore të qytetit, edhe pse disa herë asfaltohen, kurse gropat sanohen sërish në shumë pjesë, ata vazhdojnë të jenë të dëmtuara. Vitin e kaluar, edhe pse në shumë pjesë të Tetovës u sanuan gropat, apo siç theksuan autoritetet e komunës së Tetovës, se gjatë vitit 2014 janë sanuar rreth 70% të rrugëve. Megjithatë, gjendja në teren vazhdon të jetë katastrofale. Kështu në bulevardin kryesor Iliria, në mes të rrugës është hapur një grop, e cila vështirëson qarkullimin automjeteve. Situate njëjtë është edhe në rrugët nga qendra për tek shkolla e muzikës, ku është hapur një grop në mes të rrugës dhe më pas e njëjta është mbuluar, por vetëm me rrërë dhe është dëmtuar asfalti. Po ashtu, mjafti dëmtuar është edhe bulevardi Blagoja Toska, gjithësisht nga tregu i Gjelbër deri te kazerma në dalje të Tetovës. Kësaj situate i kanë kontribuar edhe rreshjet atmosferike, të cilat kanë nxjerrë në sipërfaqe shumë gropa në rrugët dhe bulevardet e Tetovës. Në ndërkohë, ka mesi vitit të kaluar, u sanuan gropat në rrugën Strasho-Pinxhur nga qendra e qytetit për në lagjin Drenovec, por tashmë sërish kjo rrugë është dëmtuar, sikur të mos ishte mbuluar asnjë grop. Gjendja e tillë ka bërë që shumë qytetarë të Tetovës të ankohen, sidomos vozicit, të cilët dëmtojnë veturat e tyre. Kësaj situate i kontribuon edhe rjeti vjetër i ujësjellësit në brendi të qytetit, i cili pëson mbi 1000 defekte në vit, kurse pikrish gjatë sanimit të defekteve hapen gropa në mes të rrugëve. Të njëjtat më pas nuk asfaltohen dhe të sillen në gjendjen e mëparshme, edhe pse sipas informatave zyrtare përgjet se përmbylljen e gropave kur të njëjtat i hap NPK-ja është komuna e Tetovës, nga se komuna është themeluese e ndërmarrjes publike. Ndryshe, edhe pse çdo pushtet lokal në Tetovë ka ndarë mjete për sanimin e gropave, megjithatë të njëjtat janë prezente në çdo rrugë dhe njëkohësisht befasojnë vozicit, nga se mungojnë edhe paralajmërimet se rruga është e dëmtuar apo njëjta është me gropa.